Алло, подвинемо на тело. Юкерпайн, yes. Че театри он ушам. Пор театри етон. Ата. Ата сот. Кръен и тест криминал. Не е кеми сън, е семи, за да да пършалисим. Дисъси Алианса про против на театрит, нук кавдекур. Не е нико. Криминелът, мафиозът, тертуан да врисни шокът там, че ишин бренда. Прися ка филуар, кур незит ишин бренда. Dhe ky është një krim ndaj njerëzimit. Ma ga dhe një krim në tentativë, po është një krim. Dhe ne nuk do ta falim këtë gjë. Po diktatura, po diktatura, po diktatura, po diktatura, po diktatura, po diktatura, po diktatura. Ne i kërkojmë qytetarëve të Shqipërisë të bëjnë një mosbindje civile. Është ndërprer sinjali, presim që të lidhemi sërisht, është zoti Budina duke folur, jemi lidhur. Ne i kërkojmë presidentit të Republikës të shpërndaj parlamentin i legjitim. Shpërndaj parlamentin, shpërndaj parlamentin. Ky është një, edini vetë që është një parlament ilegjitim. Ne tashmë jemi kthyer në diktaturë dhe e kuptoni se në shëndje jemi. Ky ishte akti i fundit. Këtu u varos demokracia. Dhe ne unë them që ne mendojmë që ju të gjithë së bashku qytetarët e Shqipërisë të bashkohen në protestat të vazhdueshme, në mosbindje civile deri në rrëzimin e kësaj qeverie të falit. Partitë Partit politike, në datë ti bashkojnë lëvizje qytetare, në datë në qose nuk duen, në bjell të vend. Qytetarët do të mbrojnë demokraci në të vend. Shembulli i teatrit është një shembull qytetarie që nuk do të vdes asnjëherë. Prandaj, të gjithë së bashku të vazhdojmë protestat. Pa fund, deri në stikët.